Sporti parashutizmit po vion aktivitetin në Gjirokastër fal grupit Skydiving Albania. Mbi 20 parashutist profesionist italian kanë dhënë spektakël në qiellin e qytetit të Gurt, duke ofruar hedhje për qytetarët e interesuar për këtë eksperiencë. Instruktorët italian vlerësojnë pistën e aerodromit, tashmë i certifikuar, por vënë theksin tek investimet e kërkuara për vendosjen në funksion të plot të këtij aerodromi. E buona, e una ottima oportunità. Është një mundësi shumë e mirë për të zhvilluar sportet ajrore si parashutizmin, por edhe të tjera. Mungon infrastruktura e një aerodromi, por di se po punohet. Për momentin është vetëm pista dhe asgjë tjetër. Duhen hangarët dhe infrastruktura mbështetëse. Duhet vendi për të pritur njerëzit si dhe parkingu, sepse sa po të nisë aktiviteti, fluksi do t'jetë në rritje dhe njerëzit do t'vinë. Kam gjetur një Shqipëri shumë më të përparuar se ajo që unë besoja se ishte dhe mendoj që mund të ecet përpara dhe të zhvillohet edhe ky aktivitet. Emi, e cila vinte nga Pogradeci, provoi dhe shijoi për herë të parë këtë eksperiencë. Ishte pak e frikshme, por shumë e bukur. Është herë parë që vi nga Pogradeci, jam shumë e kënaqur, shumë e lumtur. Duhet thjesht një eksperiencë, domethënë që duhet ta bësh edhe ta provosh se është fantastike. Egistina Levani, organizatore e këtij aktiviteti, thekson domosdoshmërinë e ndërhyrjeve në infrastrukturën e aerodromit. Është angari i rëndësishëm, angar me përmasa në mënyrë të tillë që të futen të gjitha llojet e tipeve të avionëve për të cilët aerodromi është certifikuar. Ka shumë aerodrome në gjithë botën në të vërtetë, kështu që angari duhet të jetë zona e zyrave, ku mund të bëhen mësimet si për sportet e parashutizmit, për gjitha sportet e tjera, dhe gjërat kryesore që janë banjat, një barë ku mund personat që mund të hanë buka, dhe një zyrë informimi për gjithë turistat që vinë me avion të tyre, ose ku bëhen sportistët që vinë nga gjithë Italia, ka dhe një zyrë informimi që vëndet që të vend të shikojnë, sepse për momentin vinë pyesin mua, kështu që jam unë që them shkoni tek ky kështjel, shkoni te ky det, shkoni te ky plazh. Certifikimi i aerodromit, si dhe aktivitetet e zhvilluara në të, kanë qenë një vlerë shtuar në ofertën turistike të Gjirokastrës, fakt që theksohet në kreu i bashkisë Flamur Golemi. Gjirokastra nuk është thjesht pjesa historike dhe pazari. Gjirokastra ka shumë arsye për të ardhur, për ta vizituar, dhe një to është patjetër edhe aerodromi. Tashmë edhe në mbështetjen e bashkëpunimin e miqve tan italian, ne kemi filluar ta hetëzojmë fushën aerodromin e qytetit, tashmë me aktivitete që nuk po bëhen thjesht sezonale, por brenda muajit gusht ne kemi patur dy aktivitete të këtilla, me skydiving, me parashutizëm, edhe presim që vitin tjetër të kemi edhe një aktivitet ndërkombëtar të parashutizmit këtu në këtë pistë. Skydiving Albania ka organizuar një sëri aktivitetesh, ndërkohë që në Gjirokastër së shpejti pritet organizimi një eventi ndërkombëtar parashutizmi sportiv.